Përfaqësuesi i Partisë Demokratike në Këshillin Politik Oerd Bylykbashi e cilëson si të palishëm vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të shkurtuar listat e koalicionit të opozitës. Sipas tij, kjo vendimarrje përmbush një synim të Partisë Socialiste në dëm të opozitës. Vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili ka një në palishmërinë e vet ka një motivacion politik i cili shkon në të njëjtën vazhd. Pra qëndrimi që Partia Socialiste ka mbajtur është ajo, si të pengohet koalicioni sa më i madh i partive opozitare. Antari kryesisë së Partisë Demokratike i më shumë fakti se në fletën e votimit kandidatët për deputet duhet të përfaqësohen me emra. Nëse hapëm listat, kaq sa janë hapur, zgjedhësit duhet të kenë të plotë të drejtën për të përzgjedhur kandidatin dhe jo t'i fshehim kandidatët pas numrash. Partia Socialiste i ka mbushur radhët e saj me figurat të cilët vinë apo mbështeten nga bota e krimit dhe është komode për Edi Ramën që t'i fsheh pas numrave. Si njeriu që negocioi për demokratët ligjin e dekriminalizimit, Bylykbashi pohon se partia e tij vijon t'i shëndroj kauzës. Lista e qarkut durës e Edi Ramës është simboli se si krimi ka futur ushtarët e vetë në lista dhe me këta ushtarë tentohet i bëhet përsëri presion administratës dhe zgjedhësve, ashtu siç e provoi dosja 339 për zgjedhjet e vitit 2017. Në listën e Partisë Demokratike për Durrësin, Oerd Bylykbashi është me siguri një nga kandidatët me më shumë peshë në garë, ndaj dhe nuk heziton me parashikimin. Është një betejë që vërtet do të jetë e fortë, por do të jetë dhe pika që do të tregojë, pika e kësaj do të tregojë që qeverisja e Edi Ramës është mbyllur, qytetarët e Durrësit pranojnë, nuk pranojnë më modelin e qeverisës së Edi Ramës.